Gjirokastra tashmë është e pajisur me zyra të reja të shërbimit kombëtar të punësimit. Investimi realizuar në një ambient në zonë muzeale të qytetit të Gurt do të ofrojë një shërbim bashkëkohor për qytetarët si dhe do të rrisë dinamikën e mundësive të punësimit për qytetarët në nevojë. Të pranishëm në ceremoninë e përurimit gjatë ditës së djeshme krahas pushtetarëve lokal, ka qenë dhe ministri i çështjeve sociale dhe rinisë Erjon Veliaj. Sipas Veliajit, rritja e punësimit dhe ofrimi një shërbimi sa më cilësor për qytetarët është në fokus të qeverisë dhe në fokus të punës së tij si ministër. Veliaj ka bërë thirrje që të mos shihet si mundësi punësimi vetëm administrata shtetërore, por edhe biznesi privat, i cili është një partner mjaft i rëndësishëm në çelin e vendeve të reja të punës, tha Veliaj. Kjo është një zyrë e cila është pjesë e një zinxhiri zyrësh, zyra jonë 6 e punës së hapur në Shqipëri. Në fakt gjithë modeli është marrë nga Gjermania, Arbeitsagentur, është agjencia e famshme gjermane e punësimit, ku kemi një sistem modern se si menaxhohet çështja e punësimit dhe që sigurohemi që mos ketë firo. Pra njerëzit që janë nga ndihma ekonomike janë të parë që ofrohet një mundësi për punësim, duke qenë se ata mbahen me paratë e taksa paguesve me ndihmë ekonomike. Kemi përdorur gjithashtu fondin e nxitjes punësimit për të inkurajuar gjithë kompanitë që janë në qarkun e gjirokastrës, që për çdo punonjë në shtesë kanë mundësi të aplikojnë dhe të subvencionohen në bazë të numrit punëtorëve që ata marrin. Zakonisht subvencionimi për punëtor është diku rreth 1000 euro, nuk janë pak. Kjo do thotë që ne paguajmë gjithë sigurimet shoqërore për 12 muaj, rrogën e 5, 6, 11 dhe 12, që do thotë 4 rroga. Paguajmë gjithashtu dhe praktikat e studentëve, pra ja bëjmë shumë të lehtë dikujt ose një kompani ose një biznesi që do të zgjerohet dhe të hapi vende pune. Gjykoj që shumë vende tjera pune do të hapen me të filluar prokurimi i projekteve të investimit në qarkun e gjirokastrës dhe kryesisht për qytetin. Në fund muaj do të kemi gjithashtu dhe lajme të tjera për investime në qytet, edhe besoj që sikur të gjithë ta marrim këtë çështje e punësimit, ashtu si dëgjuam sot nga përfaqësuesit e biznesit dhe të bankave, si një mision që nuk është vetëm i shtetit, sepse nuk punojnë dot të gjithë në shtet, unë gjykoj që ne do të shohim sukses. Edhe më vjen mirë që bizneset janë përgjigjur pozitivisht, edhe në fund këtij muaji do të bëjmë një raport se sa veta janë punësuar nëpërmjet fondit nxitjes punësimit edhe këtu në gjirokastër. Qarku gjirokastës është planifikuar për vitin tjetër, ku vjen puna ke digitalizimi i ndihmës ekonomike, ne po e pilotojmë momentalisht në Tiranë, Durrës dhe në Elbasan. Ka qenë një projekt shumë i suksesshëm, ka larguar abuzusit dhe ka çuar ndihmën eksaktësisht tek ata që e kanë të nevojshme dhe jo tek njerëzit që për arsye politike merrnin ndihmë ekonomike. Edhe duke qenë se kemi parë që ka qenë suksesshme në 9 qarqet e tjera përfshirë edhe gjirokastrën, do fillojmë vitin tjetër me një proces digital të dhënies së ndihmës ekonomike. Megjithatë, për t'u arritur ndihmë atyre që janë në nevojë ekonomike, ne kemi zëruar tarifat në qendrat e formimit profesional. Kjo do të thotë nëse vin për një punë dhe nuk i kanë aftësitë për ta bërë atë punë, marrin një kurs me të cilin kualifikohen dhe pasi kualifikohen mund të shkojnë ke ai vend pune dhe ky proces nuk ju kushton asgjë. Okej. Çelja e zyreve të reja të shërbimit të punësimit në Gjirokastër u bë mundur fal një investimi të Raiffeisen Bank. Punimet janë realizuar vetëm 3 ditë dhe kanë mundësuar një ambient modern në shërbim të punëkërkuesve.